Sekretari i përgjithshëm i Ligës së Botës Islame, Muhammed bin Abdulkerim Elisa, i ndodhur në një vizitë disa ditore në vendin ton, ka zhvilluar këtë të diel një vizitë në Kryegjyqishatën Botërore Bektashiane, ku është pritur nga Kryegjyqi Botëror i Bektashinëve, Dede Edmond Brahimaj. Gjatë vizitës në Kryegjyqishatë ajo njoh gjerësisht me veprimtarinë e këtij institucioni, duke vizituar ambientet e Kryegjyqishatës, muzeun dhe hapësirat e tjera. Dede Edmond Brahimaj pasi uroi mirëseardhjen sekretarit të përgjithshëm të Ligës së Botës Islame dhe delegacionit të tij shoqërues, e njoh atë me kontributin e Kryegjyqishatës në promovimin e paqes, dashurisë dhe tolerancës në vendin tonë dhe përtej. Nga ana e tij, Zoti Abulkerim Elisa, pasi shprehu kënaqësinë e tij për zhvillimin e kësaj vizite zyrtare në vendin tonë, vlerësoi rolin model të bashkëjetesës ndërfetare që ofron vendi ynë, jo vetëm për rajonin, por për mbar botën. Muhammed bin Abdulkerim Elisa është i njohur në mbar botën për kontributin e tij në promovimin e dialogut dhe bashkëjetesës ndërfetare. Ai njihet gjerësisht si zëri kryesor global në Islamin e moderuar, i përkushtuar për të sjellë ndërgjegjësimin global për mesazhin e vërtetë të ndjeshmërisë së fesë, mirëkuptim dhe bashkëpunim ndërmjet të gjithë njerëzve. Si sekretari i përgjithshëm i Lidhjes Botërore Myslimane, një organizatë jo qeveritare me bazë në Mekë, që përfaqëson adhurues të besimit islam në mbar botën, Dr. Elisa ka qenë një udhërrëfyes në ndërtimin e partneriteteve të reja mes komuniteteve, besimeve dhe kombeve të ndryshme. Në fund të takimit, kryegjyqi Dede Edmond Brahimaj dhe sekretari i përgjithshëm i Ligës së Botës Islame shkëmbyen dhuratat protokollare me këtë rast.